الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وأفاض الأنبياء عباد الله. يقول الله عز وجل في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واضرب لهم مثلا رجلين جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب وحففناهما بنخل وجعلنا بينهما زرعا كلتا الجنتين آتت أكلها ولم تظلم منه شيئا وفجرنا خلالهما نهرا وكانت له ثمر فقال لصاحبه وهو يحاوره أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا. صدق الله العظيم. ويقول الرسول صلى الله تعالى عليه وسلم في حديثه الشريف كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. صدق رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم فيما قال أو كما قال. Shumë të ndëruar vëllezër musliman, fillimisht ju përshëndes në përshëndetjen e xhennetul firdausit. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Paqja, shpëtimi, mëshira, mirësia dhe gjitha begatitë Allahu xhelal qofshin mbi ju. Falëndrimet dhe lavdërimet çdo mend që i takojnë vetëm Allahu dhe shanu xhel xhelalu, krijuesit të kësaj dhunjaje, mëshiruesit, mëshirbërësit. Allahu xhel shanu xhel xhelalu, i cili krijoi kujdeset dhe mirëmban gjithçka. Allahu xhel shanu xhel xhelalu, të cilin e madhrojnë, e falëndrojnë, e lartëmadhrojnë ato i bëjnë sejdë atij, çka ka në qiell, mes tyre dhe në tokë. Allahu xhel shanu xhel xhelalu, tek i cili çdo krijesë për çdo nevojë vetëm tek ai kthehet. Salavatet dhe selamet i takojnë Allah dhe i takojnë Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Pejgamberit të mëshirës, Muhammedit alaihi salatu wasalam, ne të ditë gjumaj gjithashtu, ja qojmë dhe ja dërgojmë atij dhe shpirtit të tij të pastër Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammed wa ala ali Muhammed. Atij dhe familjes atij të pastër të ndershme, ashabe, tabiine, të vajt tabiine, edhe gjithë atyre që ndjekën janë duke ndjekur dhe të ndjekin rrugën e tij inshallah taala me të mirë deri në ditën e gjykimit. Ndërruam me dhe fillimisht ashtu si që paralajmërova edhe javën e kaluar, filluam të shpjegimin e kaptinës El Keth, është një kaptinë cila ka 4 tregime ashtu si që paralajmërova, një kaptinë cila përmban gjithashtu 4 sprova, një kaptinë cila në bon me DNA-ve që besimtarin e këtë dynja pa marë parasish atë jetë gjatësina ati pa marë parasish ato peripecit e jetës e ti, çdo njeri, çdo besimtar, do njëri cili ka vendosur të jetoj në rrugën Allahu Gjellal, ai do të ndeshet pa tjetër dhe do të balafaqohet me disa sprova të cilat i përmban kjo kaptinë. Andaj, edhe ne folëm pak fillimisht javën e kaluar për vlerën e kaptinës El Keth, vlerën e kësaj sureje, vlerë e cila vërtet është një kaptinë e cila dallon shumë nga përmbajtja, shumë dallon nga kaptina të tjera. Dallon sepse jep mesazhe të fuqishme, dallon sepse jep mësime të cilat ende sot e kësaj dite, edhe mbas nesh inshallah, edhe derisa të jetë kjo dynjë, kjo kaptin do të vazhdojë të reflektojë mesazhe edhe mësime të fuqishme për të gjithë ata të cilët e lexojnë kaptinën El Keth. Andaj, jo rastisht Allahu xhaleshanu o xhelaluhu përmes Muhammed Mustafa sallallahu taala alaihi wasallam na ka urdhëruar, na ka bërë me dije që është mirë çdo xhuma para xhumaje ose deri në mbas ditës apo akşamit të ditës së xhuma, është mirë të lexohet kjo kaptin, apo prej mbas akşamit të ditës së enjtë deri mbas akşamit të ditës së xhuma, është një periudhë në të cilën është shumë se vështirë të lexohet kaptina El Keth, kaptina e cila ka 110 ajete, edhe është kaptina e cila ka zbritur në Mekë. Interesant, është kaptina e cila jo rastisht Allahu xhelal e ka bërë që Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam këtë kaptin ta pranojë në Mekën e ndriçme. Pse? Sepse përmbajtja e kësaj sureje edhe ato 4 tregimet brenda kësaj kaptine i përshtaten komplet jetës edhe vuajtjeve të muslimanëve të Mekës apo muslimanëve të sapo pranuar Islamin, të cilët ishin musliman të ri, zaten ishin prej atyre besimtarëve të cilët kishin ditë apo javë apo vite, edhe pse kjo krejt zgjati 13 vite shpallje në Mekë, edhe kaptina El Keth, si çdo kaptinë tjetër e shpallur në Mekë, mesazhet e këtyre kaptinave që janë të shpallura në Mekë apo sureve mekase janë që kanë të bëjnë më shumë me forcimin e besimit të besimtarëve në Mekë. Pse? Se ishin musliman të ri, ishin prej atyre besimtarve të cilët vërtet kishin nevojë edhe një përkrahje qiellore dhe hyjnore,
E cina do të ashton të këmbullje dhe bulmetin atyre për davetin edhe thirjen e tyre në Mekë. Jo rastisht, Allahu Dhu Gjelal me këtë edhe Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam ja forcon jetën për mes kaptinës Kef edhe për mes gjitha kaptinave që u shpallën në Mekë. Andaj edhe kaptina Kef, si kaptin me 110 ajete, e cila është shumë se va për e thot, është prej atyre sureve apo kaptinave të cilat çdo tregim në këtë kaptin bën pjesë dikush te kjo kaptin. Nëse jo të tregimi i parë të i diti me siguri, nëse jo të i diti të i treti me siguri, nëse jo të i treti të i katri me siguri, ndo njëri prej nesh e kapën këto mësimit e kësaj kaptine i kapit, ato shpitra ton, ose ato rrugën ton për të cilën e jemi vequar, për të quar emanetin Allahu Dhu Gjelal në vend. Andaj, edhe kaptina, apo ai tregimi i dit në këtë kaptine, në javën e kaluar, biseduan pak, ma gjërësisht rreth tërgimit e pari cili kishtë të bëj me sprovën në iman, sprovë e imanit. Dashur vëllezër, sprovë e imanit, jo rrësisht Allahu kështu edhe i ka kategorizu, i ka rënditur. Rënditja në Kur'an nuk është e rastësishme. Aqë më tepër ajetit, hajde pa surët dhe temi, që surët i soli apo me dirigjimin edhe kontrolin e Gjibrilit a.s. u rënditën surët. Këni parasysh, ato një që i ka të metë surët, nuk është kulluhullallahi rastisht ka fundi, ose i treti ka fundi, ose kulluhullu birabinazi me fundi, nuk është rastisht. Ose nuk është rastisht Fatihaja e para, Fatihatul Kitab, ose qëtësi, i thonë djetarët, qëtësi i librit, qëtësi i kuj kitab, i Kuranit. Këni parasysh, nuk fillohet Kurani pa Fatiha. Ose nuk fillohet edhe namazi pa Fatiha. E shë se interesant. Jo rastisht, Allahu Dhu Gjelal kështu i ka rënditur gjërat. Edhe rënditja e sureve, që është pak e rëndësishme, por ajo që është më e rëndësishme, është rënditja ajeteve. Rënditja ajeteve është bërë si pas rënditjes e zbritjeve që Allahu i ka dërguar dhe i ka shpallur dhe i ka zbritur këto ajete për mes melekut Gjibril a.s. Edhe tregimet në kaptinën Kef, dashur vëllezër, edhe të katër tregime në këtë kaptin nuk janë rastësisht të renditura në këtë formë. Forma e rënditjes është shumë interesant. Allahu Dhu Gjelal ka filluar me tregimin e parë, pasi që falendron dhe në tregon se si duhet falendron Allahu Dhu Gjelal, edhe pasaj filluam me njëherë me tregimin e parë. A tregimi i parë ishte ajë që tërguam javën e kaluar. Tregimi i banorëve të shpellës, tregimi i gjelmoshave, tregimi i atyre që në një farforme gjetën një mënyrë edhe një model se si ta ruajnë dhe si ta mbrojnë imanin e tyre. Si e ruajtën imanin ato gjelmoshave që ishin, si që thotë Allahu Dhu Gjelal në këtë sure, ato të thuan ishin 4, i 5 ishte qeni, ato të thuan ishin 5, i 6 ishte qeni, ato të thuan ishin 6, i 7 ishte qeni i tyre. Allahu a'lemu bihim, Allahu e shpjegon këtë, edhe thot në sure, Allahu e din më së miri se sa djem ishi në shpellë. Ibn Abbasi, radiallahu anhu, një ndër shpjeguesit e komentuesit më të mirë të Kuranit famular, mbas Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, ka thonë, unë e di se sa djem kanë qenë aty. Pse më ka të reguar i dashmi i Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, ka thonë, aty kanë qenë 7 djem. Ai thot shtu, është transmetim është. Në Kur'an nuk thot fiks, nuk thonte fiks, këtë treguam, biseduam pak javën e kaluar. Në Kur'an nuk thot fiks, në Kur'an thot ata do thua, kush janë ata që do thuan? E ka fjalën për rabinët jehudi edhe ato pritërin krishterë. Ata e dinin si tregim, prandaj thonë edhe atyre mushrikëve të Mekës, pyetja Muhammedin, a din gjën për të banorët e shpellës? Ata thonin janë 4, 5, 6, 5, 6, 6, këmëra. Mirë po, Ibn Abbas radiallahu anhu ka thonë, ata kanë qenë 7, sepse mua më ka treguar Muhammedi alayhi salatu wa salam. Pas të kjo të treguar kështu, kjo rënditje është rënditje e jetës e njeri, dashur vëllezër. Pse rënditje jetës e njeri? Në këtë dynjë, neve si besimtarë, si musliman, më para, si sprove e para, gjithmonë ta kemi parasysh. Si sprove e parë, është e sprove e imanit, që ne balafëqohemi me ato.
Pa nuk është sprovi vani në sabat, ku frete zani, sun qosht e fari sabaj. Më njerë, hala pa i qelësi, ti sprovohash në iman. E shet, sa qosht, sa të qilën pak sint, edhe donë të shosh dritën e tilit e sabat, ti më njerë balabatjosh me një sprov shumë të ranin. Sprov e ranë për ato që është dembele, dhe për ato që ashtë e ka dashurin për Zotin. Ai që ka dashurin për Zotin më të madhe, që atë më njerë. Krejt të gjuna bond, si mas dashurisht që ndjejnë e zemra tona për Allah më gjithar. E kjo sprov imanit. Êshtë sprov din. Mos bisedojmë ato sprovat e imanit hala më të randa që mund të jetë. Dikush të tote, thuj se s'ka Zot, ose dikush të tote, moho ditën e kiametit, ose moho pejgamberin e Muhammed Mustafa sallallahu alejhi wasallam. Kjo është sprova veç hala më të randa, por që bëjtë sprova e imanit. Interesant, sprova e ditë, me njëherë, mbas kësaj, jo rastisht edhe tash edhe pak para. Allahu Xhelal, jo rastisht kështu i ka renditur sprovat, dashur vëllezër. Sprovat i ka renditur në këtë formë. Ka filluar me sprovën e imanit, pastaj vazhdon tregimi i ditë në këtë sure. Tregimi i ditë në këtë sure është sprova në pasuri. Sprova në pasuri është e rëndë. Gjithashtu, sipas asaj që ka renditur Allahu në Kur'an, ashtu është edhe pesha dhe rëndësia e asaj. Më njëherë mbas sprovës së imanit, Allahu Xhelal e ka renditur sprovën e pasurisë. Allahu në pasuri tonë do të na vjen neve edhe na vendon vazhdimisht në sprova çdo ditë. Na sprovon. Siç e sprovoi Thaleb, një prej mos i them sahabeve të Muhammed alayhis salatu wasalam, sepse ai nuk deshi të bëhet sahabi. Njeriu xhelozonte Thalebeja, përmendet në historinë e Islamit, njeriu xhelozonte pse? Pse pasanikët e Medinës, për shembull, pse pasanikët e Medinës japin zekat? Edhe shkruajte Muhamedi alayhisalatu wasalam çfarë i tha? Ja Resulullah, lut Allahun edhe mua të më japë pak pasuri që do unë t'jap si ata. Kam qejt t'jap zekat. Sum qëndroj këtu kur i shoh zenginat e Medinës se japin, unë ri dhe i shikoj, xhelozoj, sum qëndroj. Ja Resulullah, lut Allahun. A duaje për nga mërë nuk thejët prapë, ashtu? Edhe, qëfar i thëtë Muhammed A.S. I thëtë, o Thaleve, rri me këtë gjendje me Allah ose mirje, nuk je keq. Mirje. Thaleve e ka qenë atë shumë i dhanur në basë gjamije, atë shumë i lidur me gjamije dhe me namazët, sa që kanë filluar shokët e kanë quajtur plumbi i gjamijës. Sepse në për gjamije rrinë plumba shumë, ashtu? Ma shumë, orar, ma të gjatë që rinë e për gjamija, janë plumët në ato vende pak ma të mdoja. Edhe kam filluat i thua plumbi i gjamijë, sepse aji kanë dhejtë ma shumë edhe plumbat në gjamijë. Ato për redhë gjamijës, ti mrenda në gjamijë, vetëm i badet. Qëfar i tëtë Muhammed A.S. I tëtë o Thaleve, rritë, vazhdo, je miri lidhur me gjamijë. Mos e prish këtë lidhje tënde me Allah. Jo, ja, Resulullah, unë kam qejtë që namazin e bujtë, tani të bujtë dhe zekatin. Edhe Muhammed A.S. e lutën Allahu Xhelal që të furnizoj Thaleve me diçka nga blektoria. Edhe vërtet, fillon Thalebeja, fillon dal nga dal të pasurohet, i shtohet popeje, dhemve, deneve dhe tjerave, edhe bëhet pak si zëngin. Edhe fillon Thalebeja, një ditë munguan të Sabaji, një ditë munguan të Jatsia, një ditë të Iqindia, një ditë të Dreka, një ditë të Akshami. Edhe fillon Thalebeja, i len namazet. Edhe filloj të munguen dhe për gjumaja. Filloj mos e fali dhe gjuman. Thaleve. Edhe Muhammed A.S. tha që Thalebeja ka devijuar ma. E shkoni, pasuria nuk është për çdo njëri. Mos e keq kuptoj. Pasuria nuk është për çdo njëri. Edhe nëse të jep Allahu Xhelal, i dashur vëllah, asnjëherë mos e haro. Nëse të jep Allahu, edhe me atë që të ka dhënë, ti fillon edhe largohesh prej rrugës së tij, kjo sprov edhe lloj dënimi është. Nuk është shpërblim. Se më shumë. Jo çdo pasuri është shpërblim. Keni parasysh? Jo çdo pasuri është shpërblim. Ma shumë që i ka dhënë Allahu në këtë dynjë që nuk dija të japet i ndokujt, ndonjëherë kushon, jo për pejgamberin, për njerëzve, është Karuni,
Karuni ju e dini, Karuni është më i keq që përmendet në Kur'an. Më shumë që përmendet për të keqë mbas faraonit, është Karuni në kohën e Musait alayhiselam. Nëse don ta dish se sa pasuri ka pas Karuni, Kurani i përmendën jo me numër për të me zi disa burra të fuqishëm, disa burra të fuqishëm, me zi mbanin qelsat e depove të pasurisë e Karunit. Qelsat! Në komendin e këra jetë e thuj që 30 burra me zot i ka mbajt qelsat e depove të pasurisë e Karunit. Edhe ato depo, ato magazinet të mdhaje kam pasur çfarë? Ari dhe argjent. Edhe burë tjetë të shmuar. Përmendoni, sa mund të qenë para 4.000 vjetëve, a ka pas në një pasanik më të masë se Karuni? Këtë shfar ka qenë për këtë? Ka qenë shpërblim? Kjo ka qenë dënim ka qenë i dashur Allah. Ka qenë dënim, sepse Karuni, fillimisht Karuni, ka qenë për njëzve të rano që ka ditur Tauratin për menç. Hafiz, Hafiz i Tauratit atëherëshë. Hafiz. Më mirë ka ditë Musaja dhe Islam, pas e ka ditë Karuni. Edhe e ka lutë Musën a.s. O Musa, lutë Allahun të matë edhe mu pasurisë. Kanë qenë si gjemë mingjësh, ashtu përmenu në tefsirët e këtyra jetëve. Lutë Allahun edhe mu të matë pak pasurisë. Edhe e thëtë Musa a.s. i thëtë njësuj si kur Muhammed Mustafa a.s. që i thëtë falebës. Mirje me zote, se nuk do jetësht dimi i vjetë. Mirje, falu që ti, lutë që ti. Atë bukë që e ke, dhe atë ujë që e ke, falendero Allahun kërë gjithar, se mirë jemë Allahun, knatësia maj madhë është kërë jemë Allahun. Gjdo knatësi tjetër që të largon për e knatësi së ti nuk ka, është e ivët, nuk ka shije. Edhe Muhammed Mustafaja sallallahu aleyhi ve sellemit e qonë Ebu Bekri dhe Omeri radiallahu anhu, shkoni kërkonja zeqatin e pasurisë të Alebes. Shkoni kërkonja. Shkojnë që kërkojnë nga ka quë Muhammed Mustafa e ko, zeqatën e pasurisë të ndër. E dini që fa këtë? Thuani Muhammedit me nënqmime së takë fërla, që mali Thalebes hala nuk është borë për zeqatë. Mali Thalebes hala nuk është borë për zeqatë. Kur vindë dhe i të rigojnë Muhammed a.s. është të shkatruar, mbaroj punë e Thalebes. Shkojnë me shëjtame. Sepse pasuria nuk është gjitha. Pasuria është mjetë jetese. Pasuria është mjetë për mes të cilës do të arrojsh krenarin tante. Dhe me thonë nuk dhe eshtrish dorëm. Po fundi nëse ke krenarin dhe ke ndeshmërin, edhe nëse eshtrin dorëm vërte, me nevoj që vërte e i nevojshëm, Allah dhe këtë e kalasi derë të hapu. Nuk e kam bëllu këtë derë, i dashur Allah. E rëndësish mosh të arrojsh imamin, e rëndësish mosh të arrojsh dignitetin tante, karakterin tante. Atë mbarëm, atë sedrën tante, atë turpin tante. Allahu gjitha kështu e ka ndarë gjinjarë. Jo rësishtë, a i ka mund të bëjë zëngin gjithë njërë, pëse ka bërë? Qëfar thëtë, lineblube hum, ose disa vende thëtë, lineblube kum, për që sprovuar ju, asë që vëtë qëtër iqë. Edhe këtu të tërgimi dit i kaptinës kev, përmendën di shokët përmendën. Wadrib lahum mathalan rajulayn. Wadrib lahum mathalan rajulayn. Jan ajetet prej 32 deri në ajetin 45. Jo disa ajete që flasin për këtë ngjarje. Jan katër ngjarje. Kjo është ngjarje e ditë. Kjo është sprova në pasuri. Edhe Allahu xhallahu wadrib lahum mathalan rajulayn. O Muhammed, ti këtyre njerëzve këtyre njerëzve, sepse shkaku i zbritjes e kësaj surjeve, këtyre të regjimeve, është një grup prej disa mushrikëve në kone e Muhammed a.s. sa ishte halani meke Muhammed Mustafa a.s. edhe jërë disa krejer mushrik, ato zënginat e mekes, edhe i dharë Muhammed a.s. O Muhammed, ne dhe pranojmë islamin, zënginat, biznismenta asaj kohë, këni prasi ishë. Ato kretë qipë, kretë krelarësi, i thako Muhammed, ne dhe pranojmë islamin, shkore qëfar kushti, ne dhe pranojmë islamin, mirë po, a ka mundësi ti ato fukarat, shkore qëfar kërkeset, dobet dhe tullet, ato fukarat që i kam pranu islamin, si Hababi, si Bilali, të kanë qëtë disa fukarat, si Selmani, dhe Selmani el Farisiu ka qëtë fukarat, i ngrati ardhë prej Persije, s'ka provas një pasurin në Mekë.
pe tine. O, moment! Amun de ti, ato fukara ti largujsh kur do vim ne. A? Kur do vim ne takona me ti, larguj ato, sa me jemi të Bilali, Bilali prea pisinie, se sa. Kur i ka thon Muhammed a.s. stop racizmit, para 1400 vjetë. Para 1400 vjetë. Këto kërkojnë diçka që nuk bëhet në Islam. Kjo nuk kalon në Islam kjo. Sepse zatën Islami çfarë? Islami erdhi që ta ul kryeministrin me një saf me zezakun. Të ta ul atë kryetarin e shtetit me çobanin, me një saf. Ti lidin duan edhe bëjnë të gbirë Allah të i drejtojnë. Kjo është mesajë Islamit. Edhe jeli thanë, ose të paktën, ne kur do vim ato mos jenë, ose i thanë, o Muhammed, ose në caktohë, një dit ne do vim të ti, a dit kur do jemi ne, mos të caktohë ti refukarab, ato nëse ne vim gjumonën, ato le të vim qëtunën. Të paktën, me fukarab mos në bashko, me fukarab, me Habbabin, me Bilalin, me Selmanin, e Farisiu, mos në bashko me këto. Muhammed a.s. gati se u bon, d'akor, shkoni, interesant. Disa veprime logike, disa veprime racionale të Muhammed a.s. është njëri prej veprimeve, veprimi tjetër që gati se, mos temi gati se gaboj, sepse një jeti shumë i mirë Muhammed a.s. Edhe rasti i ummi me këtumit, a i plaku qorë që eri të pijes, Muhammed a.s. një mesele, një qështje, edhe Muhammed a.s. nuk ja buri veshin shumë, sepse ishti i zame kreret mushrik, edhe Allahu al-Gjelal, edhe ja shpalli sura, habe se vëtë vëlla, edhe thot, mos ja kthe shpinën ati, ani se është qorë. Një qorë në Islam është me i vlerëshëm se sa 100 zengine të Mekës qafire, ose kryelar. Një qorë, shumë me i vlerëshëm. Një Bilal i zi nga Abisinia është me i vlerëshëm se krejt Amerika sot. Se krejt Amerika, pse? Sepse është i vetëmi këmbe e ti e cina shkelin biqabe, edhe thot Allahu është një. Aty kishte 100.000 njerëz, 100.000 njerëz në ditën e çlirimit të Mekës, 100.000 njerëz ka pas. Ma pak kemi. Mos bisedojmë edhe për fiset e periferisë të Mekës që kanë ardhur në ditën e çlirimit të Mekës. A nuk pat një njerëz të bardh? A nuk u gjen një njerëz i bardh? A nuk u gjen një njerëz i cili kishte zërin pak më të mirë se Bilalit? A nuk kishte? Ka pas edhe me zonë më të mirë se Bilalit. Po çfarë? Bilali e njohu Allahun dhe Muhammed Mustafan ende duke qenë rob në shtëpin e Umejjës. Hala do t'i qenë rob e pranoj Muhammed Mustafan sallallahu aleyhi sallam. Edhe në rrasin e ditës e qlirimit të Mekës, ku do t'i thuët dheri në kiamet, ndanë racizmit, ndanë racive, ndanë atyre ndasive, racore, që në ratë, ku ndodhi? Ndodhi sepse Muhammed a.s. qëfar vlerësujt e Bilali, imanin e ti. Në thënë, ne ka Allah do të ngritime me iman, me besim, me devoqëmëri. Kështu do të beqohemi, se njërës të bukur të pashëm, njërës edhe me karakter, ka pas plotë, sa duhur, s'ka problem. Në kohën e ditës e qlirimit të Mekës, jo, Bilali do të ngjitet në majën e qabes, edhe do të thras e zamin. Bilali, radiallahu anhu. Një njëri që vërtet edhe në aspektin familjar, nuk kishte familje, hiç nuk kishte, asë në Mekke, asë në Medine, a ishte i ardhur, i shitur si rrug në Mekke, pas ta e shpëtoj e Ebu Bekir radiallahu anhu duke vler. Bilali qëfare ngriti, dhe të mimani, shkone sa tjesht, shumë tjesht është dhe, se ngriti doktoratura, asë honoris kauza, asë gjonë, imani ngriti. Kishë njërës të dishe, sa të duesh? Muezinin e ngriti, muezinisht, të rësot. Pse? Atër pon të imani i Bilali, radiallahu anhu. Sot botës duhet i të regohat kjo, me të madhe duhet bransohat në për gjithë kundi. Ndërsa, di kundi që 300 vjetë, apo 200 vjetë, apo 100 vjetë, i vendohat gjungi në fit një zezako. Ledzuhet disa të dhona në Minneapolis të ati vendi ku bo vrasja ati George Floydit, e qëfar, në atë vetë, këpër tonë, gjdo gjon ishte 90% për qëmë, 90% të shkëlluar ishin të banë, 10% zezakët, ose 90% të papunësijisë ishin zezakët, 10% papunësije ishte të banë, këpër tonë, ndasija zekunisht të mbaja, edhe, qëfar,
dhumbja ta çdo herë, gjithë ata çije të zëdhet nga një vend i cili shetson në përbotë kornda demokraci përmes bombave. Dhe prasish, neve, alhamdulillah, të paktën ne që e kemi Kur'anin, nuk duhet askush në dinjo, përveç Allahut dhe melekëve dhe pejgamberit, na shes kulturë demokraci. Krejt i kemi, alhamdulillah. I kemi në Kur'an. Vetëm duhet t'i vlerësojmë e t'i nxjerrim, t'i shoqërisim, t'i nxjerrim në shesh. Jo rastisht Allahu na jep këto shembuj në Kur'an. Na jep shembuj imani. Edhe në çështjen në raport me pasurinë, çfarë shembuj na jep? Imani ati është me i mirë, jo pasuria ati. Allah kështu edhe në bënd me dije neve që si kur të kishte vrejë diçka, në ma para Muhammedin a.s. të vëshim edhe mbretet e zëngi. Amo ke Zoti nuk ham buk jo. Ne bënd Muhammedin a.s. qëfar, ashtu edhe ajtë të vuj pak, edhe ajtë të rritë pa buk një 3-4 ditë. Në mësuj neve, edhe ajtë të shtirë, edhe ajtë të gurzohet, edhe ajtë të gjuhet, edhe ajtë të firë, në Taife dhe kushkoj, edhe ajtë i bëjnë 17 lufta. Më dhëmë, të ecë jetë e njëzimit në admonirën më natyrore që mund të jetë e mundshmja. Që mos temi ne sot edhe bota sot, po Muhamedi ja doli sepse a ishte brenda kurnizave të mrekullive të Zotit. Jo, mrekullia e vetë me Muhamedi resta me malja dhe universalja dhe amshushme është Kurani. Të gjitha punë qira i qëjtë si ma keqin gratin, me gjitha vuajtë që mund të egzistojtë. Edhe ajnë dejti pa bukë të regatër ditë. Edhe ajnë lithë të gurë në barkën e ti nga orija. Që a bon me dije neve nëse Allah, nëse unë e qova të vuaj Muhammedin, edhe ti të i qëjtë qështjit për para në mënirë të natyrshme, aja ju ashtu të shkoni. Edhe unë nuk e ndryshoj gjendjen tuaj, dërisa ju nuk e ndryshoni vetë. Kështu në thot neve. Hatta ju gaj jiru ma bi enfusihim, dërisa ato të ndryshojnë gjendjen e tyre. Dërisa ato të kuptoj që pasuria nuk është asgjokë e Zotit. Asgjokë, zero jetë e Zotit, nëse me ndonë se me pasurin dhe me fmi do mburë është dhe e. Jo, ju rësishtë Allah në kaptinën kefë në atët, o driblehu me dhe në regjulejn, o Muhammed, ti silu këtire me kanzve që erën dhe thatë që janë zëngina, që kjo bënë se vebë zatën, për zbriqen e tyre jetëve të surës kefë, që i thanë, ato fukarat në vinë një tjetër, ne nuk duhem të rinë të ndëgjojmë ato, apo të anuhasim erën e Bilalit, të zi. Allah e ta huadrim lehumet anë në regjulejdi. Ja pja shemull e diburave, dinjereze. Kush ishin të dinjeres? Të dinjeres ishin në kone Beni Israilve. Dishon, ortak kanë qenë. Ortak. Kam pas një biznis të përbashkët, edhe një ditë vinë koha edhe ndahen këto. E ndajnë biznesin edhe për shumë kam pas 6.000 dinar të argjenta të asaj kohë dhe i ndajnë ka 3.000. Edhe ti, njëri për tiri ka qeni mirë, njëri për tiri ka qeni keq. Njëri ka njohë Allahun, tjetëri se ka njohë Allahun dhe ditën e gjykimit. Ki mirë i qëfar ban? Këti i kanë takuar 3.000 dinar argjendit. Edhe ati 3.000 dinar argjendit. Edhe ki mirë i qëfar ban? Me 3.000 dinar argjendit qëfar ban? Me 1.000 blenë robër edhe ishtë i liranë në rrugën Allahu Gjellar. Për hitë Zotit i liranë, robër, që kanë qenë robër i liranë. Me 1.000 dinar qera blenë teshe për fukarat, edhe i veshë njësa fukarat që s'kam pas teshe. Me 1.000 qera blenë ushqim për fukarat, edhe i ushqen fukarat, edhe i harqohë krejt i harqohë. Si e Bubekri në ekspeditën e të bukët, krejt e je për Allahu. E kjo sprovë në pasurin është. Është sprovë është. Kur vim puna e Ramazanit të 4 digitrone i marëm ti bëjmë me sapë, altanat, mu ga bëjmë dhe njëse, jo mu, e shep, kjo mu ga bëjmë dhe njëse, mu apëm ma tepër, jo mu apëm ma pak, kus dikush, në të shpër edhe mu apëm ma pak. Pse është problem, se diçka nga pasuria jote ma nuk dhe jetë e jotja. E kjo sprovë është, a mo sprovë me bukur, është sprovë me mirë, është sprovë që në atë moment, ti e ndjenë vetën si kur jenë seshde, e bënë për hirtë Allahot këtë. A i tjetë i që farbori? A i bleu fusha, a i me njëmi tjetërin bleu edhe robër, me njëmi dinari tjetër bleu edhe more disa gra, edhe u pasuru shumë, edhe njëri u Allahu i jepte sama shumë jepte. I jepte sama shumë jepte. Ja shkon të pasurin. Erdi puna që ki miri i ngrati, atë që që bënë në gjendje, sa që erdi puna që të shkoj të ki, të kërkoj punë, të ishë shoku i vetë,
Binecuvântuite palate i kri keçi. Ki keçi nuk e njeh të shok ortak i nevesë një tas keçi ishbo, edhe në pamje, edhe në tesh, edhe në shëndet. Edhe me zore njoj e kapi për kraje dhe nxori te bafshe te kopshtet. Interesant, Allahu do xhelat i shkruan dhe i përshkruan e përshkruan detajisht në Kur'an në këtë kapitull e përshkruan gjendjen e pasurisë së këtij, shumë bukur e përshkruan. Gjallnali e hadihima, njëri prej tyre të gjennetejn, i dham di kopshte, gjennetejn. Në gjunë arabe, gjennet, ekskluzivisht mës shumë në Kur'an përmendet për gjennetet, ashtu? Për gjennetet e amshueshme të botës tjetër. Mirë po, Allahu kur do të bëjë një krahasim për bukuri, si ne kur themi hiri, një bukuri një femrës, ose si melek një bukuri e një fëmijut, edhe Allahu gjelan një krasim me gjennetet e botës tjetër e ka quajtur, nuk thot hadi katejni, nuk thot një di bafqe, se bafqeve, kopteve në gjuhën arabe thot hadika. Por tha gjennetejni, nuk thot, për këtë dynjo ishi si gjennete, di kopshte. A që të bukura, nuk mjaftoj me kashko, qëfar tha, min anabi, rush plot, u e hafefna huma binah lip, edhe këto kopshte që kishin shumë rush, i rrethuam me hurma. Me hurma që mos frinë erra ata prishin ato vreshtat e mrajet të këtij zengini. Ua gjalna bejnehuma zera edhe bom bim të tjera mes këtire, ti kopshteve. Kiltel gjennetejni, kiltel gjennetejni. Të di gjennete, të di kopshte të këtij zengini, sa bukur e përshkruan Zoti, detajisht e përshkruan. Të di kopshte të atët u kuleha, u alem të tëdhli minhu shejha. Jep një frute, këtu interesant, lexojmë në komentin e këtij ajeti kuranor. Atët u kuleha, u alem të tëdhli minhu shejha. Jep një frute dhe nga këto frute nuk mungon të asgjon. Pse ka përmendur Allah, nuk mungon të asgjon. E ka përmendur sepse, si zakonisht, këni parasin ato që merë me frute, me pen, i dik të gjëra mirë, edhe me bujtësin, në përkisi, ka disa frute të cilat nuk japin frute gjdo vit. Këni parazysh, disa loje, apo sorte, molash, një vit japin, një vit s'japin, ose një vit japin ma pak, një vit japin ma shumë, një vit bon pak si ma të hirta, një vit bon pak si ma të ambla. Këni parazysh, ndësa të atët u kule havelen të dhrimin husheja, frute të ti zengini të gjdo her kishin bereqet. As gjon nuk mungonte. Wa faqjerna khilalehuma nehera, edhe mes dit kopshteve bom që të burojnë qfar, burua lumej. Pra ndaj Allah i quan gjenete këto, pra ndaj Allah i quan kopshte këto, kopshte më të bukra në këtë njohë. Nuk dojnë e dzoj krejta jetët që, se vazhdojnë dhe rina jetin 45. Por, rezimeja e ditë kësaj, shkon ki troket e dhere ati, kërkon që tjetë punëtori ati, i shokit të vetë, ai nuk e pranon si fundoj, bile e qërton, për ti nuk e dit të menagjojsh atë pasurin se sa ndam, për gjithë të ti kishe 3.000, 3.000, unë përna zëngim, këri parasish, në një zëngim ku do të lavdëroha pakka, e kam dit të menagjojsh, unë s'kam kri, për kundet, amem shumë i menë që nënë ekonomi, mu s'u mashkuja s'kush në kostimarus e në të tovë, e shë, e këto pari ka pasë të kush qëtë e s'ka dit, nuk ka tjeni menë që, ne si familje na qonë dhe babademi një shumë në punon të rumi. Haronë se kjo krejt është prej Zotit, mund gjithë sprovë. Ka lërgu prej namazit, ka lërgu prej zeqatit, prej badeteve të ndryshme e kështu më rarë. Këtë e haronë, kja përmenë dhe të. Pse nuk thua la hauleva la kuvete illa billah? Pse nuk thua masha Allah, kur hine i të kuapsht të jodë? Thuj se këto, të jënë kalitare, vjëllatët e. Thët, mua Zoti, edhe nëse, shkoni që fatër, edhe nëse ka, se e merë këtë përdore dhe e shëtitën e përkuash. Edhe nëse ka ti gjithimi, edhe nëse ka, shkoni, nëse ka bot tjetër, mua Zoti edhe a gjithë o mape ma shumë se sa ti. Edhe nëse ka, më thonë që e ka mëhuar edhe ditën e gjikimit, ka mëhuar Allah, ka mëhuar saktimin e risku nga Allah, kështu më ratë, qëfar e këtë kipë? Kipë, ndoshta mua Allah do mjape ditën e gjikimit, botën tjetër, ma të mire se këto kapë që të tua ja. Andë e kje frikë Allah, ndoshta Allah që një vërshim dhe t'i shkatëron krejtë. Me një herë të nesërme, të dashur lezër, të nesërme, nuk zjatën shumë. Ashtu si që i tha ki shoku i mirë besimtarë, Allah mund të quje një vërshim, i kujdesë. Allah mund të quje edhe të ta humbje këtë ujnë që t'ka vuru mes di kopshteve, humbet. I kujdesë, mund t'i shkatruet t'i mare, mos e më ho Zotin, mos e më ho ditën e gjikimin.
Të nesër me një herë sa det të kopshtit atë një breshër i madh ja bën pluhur e hi komplet atë çiflikun e madh që kish pas. Komplet. Bile bile do edhe ujit një humbën Zoti. Da marrët ujit i çon dikun tjetër. Ja humbi ujin krejt. E fa asbaha çfarë thotë? U bërë prej atyre që u binte dorë, ashtu. Asë qënë s'pas ka mbetë, shparë është të oh, i mjerë ju. Allahu Gjellar për mes këtire të regimeve të kaptinës kef, në bënë me dhije neve të dashë të vledhe që gjdo njëri prej nesh, ose në sprovën e imani do të bjerë prej provimi, ose të kaloj provimin. Ose në sprovën e pasurijis mund të bjerë prej provimit, ose të kaloj provimin. Prandaj, është mirë kjo sure të lexohet, gjdo ditë që muaj mirë, po të shihet edhe mesajët e kësaj sureje. Mesajët e kësaj sureje në bëjt neve që të rabohet dritë prej vendit ku lexohet. Deri në qiell. Allahu më fal dinë atë rob alamin, në uzof në rrugën e vetë rob alamin, në bëf kabul edhe këtë xhumë dhe namazet tjera. Wallahi al-Fatiha.